Kancelari Gjerman, Olaf Scholz, u shprejt të martë në Berlin, kundër biletarizimit të procesit të zgjerimit të BE-s. Scholz e thakte në përgjigje të një pytje për mos marveshet e fundit mes Greqisë dhe Shqipërisë gjatë konferences së shtypit me kryeministin grek Kyriakos Mitsotakis. Kancelarit socialdemokrat teksoj se në gjitha mos marveshet mes vëndeve të rajonit, Berlini është në anë e procesit për antarësimit në BE-s, sepse dëshiron kandidatët për antarësim të arinë sa më shpejt. Scholz tha se është e nevojshme të shkohet drejt afrimit të mëtejshëm të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilëve u dha premtimi për antarësim pikërisht 20 vjet më parë, në samitin e Selanikut. Komisioni Evropian ka rekomenduar fillimin e bisedimeve për tre grup kapituj deri në fund të vitit 23. Këta kapituj janë më të rëndësishmi pasi kanë të bëjnë me demokracinë, funksionimin e institucioneve demokratike dhe prokurimet publike. Që bisedimet të hapen, duhet mbështetja unanime e 27 vendeve të Këshillit Evropian të shteteve të BE-s. Me 19 nëntor, Greqia vendosi mos i bashkohet shteteve të tjera antare të BE-s për të plotësuar kërkesën e Komisionit Evropian drejtuar Këshillit Evropian për hapjen negociata për tre grup kapitujt e parë. Shkak për këtë është mbajtja ende në burgje kryetarit të zgjedhur të bashkisë së Imars Fredi Beler, 52 vjeçari u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve dhe akuzohet për shitblerje votash. Autoritetet greke e konsideruan arrestimin dhe burgosin e Fredi Belerit si një cënim të shtetit të së drejtës, shkelje të drejtave civile, mos respektim të drejtave politike. Dy liderët evropian ishin takuar një ditë më parë në një grup të vogël pune me liderët të ndryshëm të disa vendeve të BE-s, Hungaria, Kipri, Slovakia, në një darkë që kishte dhënë të hënën mbrëmjen e presidentit Këshillit të BE-s Charles Michel në Berlin. Darka ishte synim dakordimin mes vendeve një sër çështjes së BE-s.